surpresa familjare, kjo surpriz është për juve ka shkruar dhe një letër. Gëzuar ditëlindjen, urojmë që në jetën tënde të ndodhë një mrekulli e vërtet çdo ditë. Që secila prej ëndrave të tua të bëhet një realitet i lumtur. Që çdo minutë një ditë e ndrejshme e gëzimit dhe shpresës të shkëlqejë në sytë të tokë. Jemi shumë që lumtur që të kemi ty. Urime ditëlindjen dhe sa ju një bukur. Nga Teze Zufa, Nusha, Selvia, Ardesa dhe Florentina. Do Italia dhe në hati Randionë. Gjusha Vira Dian nga Gjermania. Gëzuar ditëlindjen për ndesën time të bukur. Ti drita jetësime, do një jam shumë krenare për ndesën e në të mrekullosh me të jesi të. Të uroj qdo ditë të mbushën në gëzën, të qeshura dhe të gjitha gjera tuaja të preferuara. Gëzuar ditëlindjen dhe saj ambër. Do të shumë. Çetike bo për mu e di sa vlen.